Në ditën e fundit të afatit për dorëzim të listave të kandidatëve nga partitë politike, Fondacioni Westminster për Demokraci dhe Instituti i Kosovës për Drejtësi kërkojnë nga partitë politike që në listat të tyre zgjedhore të kenë kandidat të pastër dhe pa probleme me ligjin. Që shumica anëtarë partive politike kanë integritet të lartë, mirë po kjo shumicë duhet të distancohet nga pjesa tjetër e cila është e korruptuar, pra e cila ka probleme me ligjin, e këtë distancim mas mirë të mund të bëtë sot në kohën kur është afati fundit për të dorëzuar listat e kandidatëve të subjektet politike të cilat do të garojnë në zgjedhjet e 6 qershorit. Ne e shfrytëzojmë rastin edhe njëherë që bëjmë thirrje të gjitha subjektet politike që mos përfshijnë në listat e tyre asnjë kandidat i cili ndaj të cilit ka një procedurë hetimore, ndaj të cilit është ngritur akt akuzë apo ka dënime përfundimtare gjyqësore. Presojmë që vërtet partitë politike, listat kur t'i dorëzojnë në KCZ të jenë pa kandidatë të cilët kanë probleme me ligjin. Si pas hulumtimit qeverisje me integritet, prej zgjedhjeve të vitit 2010, 2014 e 2017, numri me i madhi kandidatëve në lista zgjedhore si dhe antarve me akt akuza në kabinetin qeveritar ishte në legislaturën e fundit. Legislaturën e vitit 2010 kanë qenë dy kandidat të cilet kanë qenë me akt akuza e të cilet kanë qenë pjesë e një liste të një partije politike që ka qenë partia demokratike. Në vitin 2014 kemi rritje të numrit të kandidatve të cilet kanë pasur akt akuza. Si që po e sheni pra, numri i kandidatve me akt akuza në lista ka qenë 15. Prej tyre pra 5 kanë qenë të partisë demokratike, 2 të lidhjes demokratike, 5 të lëvizjes vetëvendosje, 2 të partisë Nisma dhe 1 nga partia Vakat. Pra në vitin 2017 në listë kanë qenë 15 deputet të lëvizjes vetëvendosje të cilet kanë kandiduar për kuvendin e Kosovës, 1 ka qenë nga PDK, 2 nga LDK, 2 nga Nisma, 5 nga OAK dhe 2 nga partia e Ashkalinjve për integrim. Në tërsi kanë qenë 28 deputet të cilët kanë pasur akt akuza në legislaturën e fundit. Fondacioni Westminster për Demokraci dhe Instituti Kosovës për Drejtësi rekomandojnë që pas përfundimit të zgjedhjeve, krerët e partive politike të ndërmarin iniciativë të përbashkët ose individuale për të adresuar këtë dukuri negative njëherë e përgjithmonë.